Belezerit Grimm, Neisten Herr, Parala. Parkteu, Neka Turkeshi, Shtëpia Botuese, Qabej. Do të dëgjoni tani Parallën, Nana Holle, lexuar nga Susana Dibra. Neisten Herr, një grua e ve, me dy vajza. Njëra nga këto vajza, Neisten e bukur dhe puntore, kurse tjetra, e shëmtuar dhe përtace. Mirë po gruaja, e donte fort vajzën e shëmtuar e përtace, sepse kjo ishte bia e saj e vërtet, dhe nuk donte ta lodhte, ta mundonte. Kështu vajza tjetër, duhej të bënte gjithë punët e shtëpisë, që nga më të lehtat e gjerte më të rëndat. Pandaj duhej vajzës së mirë që çdo ditë, si ti kishin baruar punët e shtëpis, të dilte në rrugë të madhe, të uli buz një pusi, e të tirte pa pushim, gjerë sa gishtat ti përgjakëshin. Një ditë për e ditësh, gjaku filloj t'i rrëdhë të vajzës nga gishtat, aq sa tër furka erdh e u përlye me gjak. Atëhere, vajza u përkulte pusi që të lante, po që ndodhi. Furka i shpëtoj nga dora e i ra në pus. Vajza e mirë, filloj të qante me të madhe dhe shkoj filet e njerka e i rëfeu qëfar i kishtë ndodhur. Po gruaja e pamëshirshme, e qortoj rande ashpër dhe më në fund i tha. Tani si e lëshove furkën, shkoj gjeje për sëri, bëj që të duash. Unë dua furkën në shtëpi. Kështu vajza u kthye përsëri te pusi, pa ditur se si të bënte. Ashtu e dëshpëruar si qishte, hyri në pus për të gjetur furkën dhe i rat fikt. Por kur u përmend, vajza na i gjeti veten midis një luadhi, ku shëndriste dielli e lulzoni mira e mira lule të bukura. Vajza mori rrugën për mes luadhit. Ec, na rrin për para një furre. Kjo furra ishte mbushur plot me buk që po thërisnin. Nxirë më jashtë, se po digjen, kam kohë që jam pjekur. Vajza hyri sa kaq brenda, rëmbeu lopatën e furrës dhe thët, i nxori të gjitha bukët jashtë. Pastaj, vazhdoi rrugën. Ec, na rrin te një pemë që ishte ngarkuar plot me moll, e që thëriste. Shkundëm, sa s'po thyhem nga gjithë këto moll. Vajza shkundi mollën, edhe kokërat e saj filluan të bini në të katër anët. Ajo e shkundi, gjerë sa më në fund, sëmbeti mollë në dru. Pastaj, i grumbulloj të gjitha kokrat në një vend, dhe vazhdoj rrugën. Ec, e më në fund, vajza në arrin të një shtëpje vogël. Aty në takon një grua plak me ca dhëmë, aq të më dhenjë, sa vajzës si hyri frika e deshit jam bafte. Mirë po, grua ja i thiri. Pse ke frikë, moj bi? E arri këtu me mua. Edhe po të mi bësh punët e shtëpis ashtu si duhet, ke për të parë sa mirë do të dalë. Sidomos të kesh mendjen, që shtratin të më ndreqë shumë mirë, dhe ja stëk të dyshekun të mishkundësh e të mishkundësh sa puplat të flutërojnë e në tokë të bjerë dëbor. Unë jam në Nahole. Plaka i foli ka qëmbëll. Sa vajza mori zemër dhe vendosi të hynte brenda e të vijej në shërbim të saj. Ajo ju përvesh punve dhe filloj t'i kryente plakës të gjitha shërbimet, ashtu si dëshironte. Dëshekun e jastëkt,
Ish kunti gjithmon aq fort, sa puplat binin posht si flok dëbore. Kur s'të gjoj vajza në atë shtëpi, një fjalë të keqe të vrasht, po çdo ditë lëvdata e përkëdhelje. Si kaloi kështu një kohë të gjatë tek nëna Hole, vajza filloi të trishtohej, pa e kuptuar në fillim as vetë pse trishtohej e çfarë mundonte. Më në fund, kur e kuptoi se trishtimi i vinte nga që e kishte marrë malli për shtëpinë, ndonë se këtu po e kalonte njëmi herë më mirë sa atje. Shkoj e i tha nën Holes. Më ka marrë malli për shtëpin nën Hole. Unë këtu po ja kaloj shumë më mirë sa atje, po prapë shoh se nuk qëndroj do të më. Dua përsëri të ngjitem lartë të njerëzit e mi. Nëna Hole ju përgjigj. Më pëlqen që ti dëshiroke të kthehesh përsëri në shtëpinë tënde. Më ke shërbyer me besnikëri e ashtu siç duhet. Prandaj do të të ngjis unë vetë lart. Kështu tha nëna Hole. Dhe si e zuri përdori vajzën, e shpuri përpara një shpele. Më tu afruar këtu, gryka e shpelës u hap dhe pikërisht atëhere, kur vajza ndodhej nën të, filloi të binte një shi i artë. Tër ari, erdhë e ju ngjitë vajzës për trup. Ti e meriton këtë, i tha plaka. Sepse je një vajzë punëtore, edhe ja ktheu vajzës furkën që i kishtë rënë në pus. Pastaj, gryka e shpelës u mbyll për sëri, edhe sa kaq, vajza u gjendë mbi dhe e jo fort largë shtëpisë vetë. Me të arritur vajza punëtore në oborin e shtëpisë, gjeli hipi mbi pus dhe filloi të thriste me të madhe. Kikiriku! Vajza jo nuk thye për sëri e mbuluar në arë. Vajza hyri brenda dhe njërë ka me të motrën kur e panë ashtu mbuluar në arë, e pritën mirë. Kur dhe gjë njërë ka ato që të rëgoj thjeshtra, i hyri lakmia që të qonte edhe të bijen të nëna Hole. Kështu u desh që edhe e bija të shkonte të ulej pran pusit, për të tjerë, por që furka të përlyhe me gjak, e dini që bëri vajza për tace. Ajo e futi dorën në një gardh me gjemba, shpoj gishtin edhe me gjakun që i doli nga gishti përlyu furkën. Pastaj e lëshoj në pus edhe hyri edhe vetë brënda. Kështu edhe kjo, si e motra, undodh midis luadhi të bukur edhe ndoqi rrugën e saj. Kur arriti te furra e bukës, vajza për tace, bukët thirën për sëri. Nxirrmë, nxirrmë jashtë se do të digjen, kam kohë që jam pjekur. Mirë po për tacja, ja pat. Jo, s'kam se t'ju nxirrë, e pse të ndyhem? Kështu tha jo, edhe vazhdoj rrugën. Shko, u gjendë tek pema me mollë që po thëriste. Shkundë më, sa s'po thyhem nga gjithë këto mollë. Mirë po, në vend që ta shkundë të mollën, vajza ju përgjigj. Ama, gjdashke dhe ti, të të shkundë që të më bjerë në një kokër kresa? Edhe kështu vajza për tace vazhdoj rrugën. Kur arriti për para shtëpisë në nënës Hole, ajo nuk u tremb se kishtë dëgjuar për të e për dhëmbët e saj të më dhenjë, pranoj me njëherë edhe të hynte në shërbim të saj. Ditën e parë, vajza i mblodhi forcat, u bë e zelshme, edhe dëgjoj me vëmendje nën Holen se kishte mendjen të shiu i artë, që do t'jam bulon të trupin arë. Ditën e dytë, përtoj, të tretën, edhe më shumë,
Aqësa një mëngjes, nuk deshi fare të ngrihe në shtrati. Ajo nuk janë ndriqte si duhej shtrati në nëholes, edhe nuk ja shkunte mirë dyshekun e jastëkun që puplat të fluturonin. Në nëholja, u mërzit shpejt për i saj, dhe e latë lirë. Për tacja u gëzua shumë, edhe kujtoj se kishtë ardhur koha, të binte a i shiu i praruar që do t'a vishte në arë. Në nahole, e shpuri edhe vajzen për tacet e shpela. Mirë po, kura jo që ndroj në të, në vend të arit, prej grykës e shpelës, filloj të dilte zift. Ja, këtë shpërblim meriton ti, i tha në nahole. Kështu, vajza për tace, u kthye në shtëpi e mbuluar në zift. Kur kjo hyri në obor, gjeli mbi pus, filloj të këndonte. Kikiriku, erdi për sëri vajza jone fliqur. Mirë po, zifti nuk ju shqit nga trupi vajzës për tace, gjithë jetën e jetës. Këtu mbaron për ralla. Në